të ndëruar besimtarë shqiptarë kudo që ndodheni. Me lejoni që në këto qaste të gëzuara të festës së Fitr Bajramit, këti momenti të gëzimit dhe të lësimit shpirtëror, t'ju përcjell urimet e mia më të sinqerta dhe të përzemërta për një jetë sa më të lumtur, për shëndet dhe mirësi, për sukses në çdo sferë të jetës, me shpresën e madhe që Zoti të na ketë falur mëkatet tona dhe të ketë pranuar adhurimet dhe sakrificën tonë. Ne përcollem me përballim muajin e bekuar të Ramazanit, një mysafir i shtrejtë, por që vetëm një herë në vit vjen, na zbukuron me ngjyrat e tij të bukura dhe pastaj largohet pasi të ketë zbatuar detyrën. Kështu sot me gëzim të natyrshëm po urojmë mirëseardhjen Fitr Bajramit. Të gjithë besimtarët mysliman mbartin në zemrat e tyre shpresën se Zoti i Madhëruar na ka pranuar agjërimin, namazet, lutjet dhe duat, leximet e Kuranit, si dhe netet e kaluara me adhurim e përkushtim vetëm për hir të Tij. Bajrami është simbol i paqes, i gëzimit, i harmonisë, i qetësisë shpirtërore, moment i lartësimit të Allahut dhe koha e shpresës së arritjes së kënaqësisë së Kryesit, që është edhe qëllimi final për çdo besimtar. Duke përfituar nga përkujdesja e veçantë hyjnore që Zoti i Madh ka ndaj nesh në netët e Bajramit, unë i lutem Atij dhe ju ftoj edhe juve t'i luteni së bashku për më shumë paqe, begati, gëzim e harmoni, për shurin e luftrave dhe konflikteve anë e mban globit. I lutem gjithashtu Allahu t'i mbush zemrat tona me ndjenja të dashurisë dhe mëshirisë, respektit dhe mirënjohjes.